Subhanallah, ka thana Abdullah ibn Mesudi, thot, nëse janë, nëse një besimtar, hinë thot me një mexhlis, fihi 100 munafik, natë mexhlis ka 100 munafika. Hinë me një mexhlis, një besimtar, hinë me një mexhlis, thot ati janë 100 munafika dhe një besimtar. Në mesin e 100 munafika, një besimtar. Thot, shkon e ullët nga të ati besimtarit. Pa e ditë. Shkon e ullet. Po thot nëse një mexhlis hi një munafik, ku ati thot janë 100 besimtar dhe një munafik, e thot ki munafik i shkon e ullet nga ati munafikit. Subhanallah. Pse? Si i tërheq zemra njëni tjetrit, edhe besimtarin e tërheq zemra besimtarit. Afrot nga besimtarit.